President Serb Aleksandar Vučić do të ketë fest, më në fund presidenti francez Emmanuel Macron do të arrijë në Serbi. Këtë pritje në Paris, Vučić ka ndërmend t'ia kthej me nderimet më të larta. Macron kishte anulluar vizitën e tij në dhjetor për shkak të protestave. Marion Detry, prej 4 vitesh nga Parisi, është shpërngulur në Serbi. Gazetare e lirë shkruan për disa media franceze, këto ditë është pyetur shumë për porositë e presidentit të vendit të saj. Për Ballkanin këto janë më të rëndësishme, pasi francezët nuk do të përqendrohen shumë. Interesi i aktorëve ndërkombëtar, Francës dhe BE-s është vazhdimi i dialogut dhe nuk besoj se do të kemi deklarata se cila duhet të jetë zgjidhja e duhur për Kosovën, pasi deklaratat kanë qenë që PALO duhet të gjenë zgjidhjen dhe jo të jetë imponuar nga një faktor i tretë. Besoj se nuk do të ketë lëvizje nga kjo linjë. Kjo është përmendorja e misisë serbo-franceze në Kalane, kryeqytetit. Në luftën e parë botërore ishin aleat dhe Franca ndihmoi serbët pas kalimit në për Shqipëri dhe kthimin e tyre nga Selaniku. Këtë misi e la të hidhur 100 vjetori luftës pasi presidentit serb ishte ndar vend që konsideroi më i keq se sa të atit të Kosovës Hashim Thaçi. Kjo kishte bërë që një pjesë e madhe e serbëve si aleat të ndjeheshin të ofenduar. Por presidenti do të vizitoj vetëm Serbin pas Rusis dhe në Beograd do të qëndroj 2 ditë. Presidenti i fundit francez që ka vizituar Serbin ka qenë 18 vjetë më parë Jacques Chirac, i cili kishte arritur për të bërë pace pas bombardimeve të NATO-s. Emmanuel Macron do të vi me të njëjtin qëllim për të folur për Kosovën. Profesori dhe autori librave si drama e Jugoslavis Mihajlo Crnobranja ka qenë diplomat dhe drejtuas i lëvizjes evropiane të Serbisë Franca, po merr një rol të rëndësishëm beson, por pa kompromis zgjidhjen e shetë të vështirë. Sumnjam da që se doneti neki veliki zaključci ovde. Dyshoj se do të ketë konkluzione të rëndësishme. Macron do të mundohet të bëj atë për të cilën është angazhuar publikisht, që është të afroj palët për një dialog vendimtar që duhet të çoj deri tek zgjidhja. Odlučnom dialogu koji treba da dovede do rešenja. Franca mori rol për Kosovën në organizimin e samitit të Berlinit, takimi Kosovë-Serbi një korrikut, më vonë dështoj. Për francezët si Marion, do të ishte mirë nëse Franca sjell paqe, por gjithçka duket e vështirë. Kur je i huaj, është më e lehtë të shohësh gjërat me distancë dhe me objektivitet, por është më e vështirë të thuash, mjaft me këto marrëzira, pasi kjo çështje është e rëndësishme, si për Serbinë dhe për Kosovën, pasi zgjidhja do të krijojë një precedent. Serbia ka të rëndësishme mbështetjen franceze në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Roli që do të ketë Franca pas largimit të kancelares gjermane Angela Merkel do të jetë i rëndësishëm të paktën për një kohë në BE. Për presidentin serb është megjithatë arritje që pas 2 dekadash personalisht pret homologun, nga i cili shpreson mbështetje për dialogun me Kosovën. Idris Eferi, ABC News, Beograd.